Shqiptaria Marismani ka mbetur i vrarë në një përleshje, ndërsa dy persona janë lënduar pas një përleshje masive në Plastiqarka të Shkupit. Jo zyrtarisht, policia është njoftuar fillimisht në orën 23:40, se në bulevardin Nikola Kareva ka pasur të shtëna me armë zjarri. Në orën 23:45 është raportuar se një person është të a me plagë me armë zjarri, i cili është transferuar në spitalin komunal Naum Odritski. Qendra e urgjencës raportoi në orën 23:51 se kishin ndaluar dy persona gjithashtu me plagë me armë zjarri. Bëhet fjalë për personat OB dhe AI nga Shkupi. Në orën 00:45, qendra emergjente njoftoi se ka ndruar jetë personi AI, i cili është këngëtar i njohur. Një muaj më parë, Amari njoftoi se u fejua ndërsa një foto të unazës e postoi në rrjete sociale. Këngëtari ishte shumë i njohur në Maqedoni, ndërsa në Instagram e ndiqnin 303.000 persona. Disa nga këngët e tij të famshme ishin Bad Bitch, me Benny B, Siomo, Selavi, Ferrari e të tjera.